Zoti Morrison ishte pronari një kompanie të vogël. Vetëm 4 persona punonin në këtë kompani. Një ditë, ai erdhi në zyrë dhe nuk I gjeti shapkat e tij të preferuara. Ai vishte shapkat gjithmonë ndërsa punonte. Ai kërkoi gjithandej dhe si përfundim I gjeti në një çati të një ndërtesa të pranë. Ai u nxe dhe kur hyri në zyrë, filloi të merrte në pyetje të gjithë punëtorët e tij. Danieli tha që nuk e kishte idenë se ku ndodhen shapkat e tij. Andreas tha që kishte frikë nga lartësitë dhe që nuk do hipte kur në çati. Sandra tha që kishte veshur taka sot dhe me zieste me ato. Emily tha që unë kam shumë respekt për ty dhe që nuk do e bëja këto ty. Një nga punëtorët po gënjente, a mund ta gjesh? Ishte Andreas, a I tha që kishte frikë nga lartësit, por në tavolin, a I ka një foto që ka bërë skydiving me parashut. I dashuri Melisës I propozoi dhe I dha një unaz diamanti. Vajza kishte frikë që mos e humbiste unazën. Prandaj, ajo e mbante atë në kuti në një tavolin. Një ditë, ajo po kthehej vonë nga puna dhe kur arriti në shtëpi, me një herë fleti. Dhe kur u zgjua, ajo vuri re që unaza mungonte. Melisa mori në telefon policin. Oficerët të policisë morën në pyetje tre të dyshuar. Shoqen e dhomës e cila tha që Melisa ishe me vërte e lodhur. Ajo kishte pirë një çaj që I bëra unë dhe shkoj të flinte në 10 të darkës. Shoku I sa I ngusht tha që Melisa arriti në shtëpi afër orës 11:30 të darkës. Kur ajo po flinte, shoku I sa I pa që aty kishte një kuti me diamantin e saj. Ai e pa që ishte bosh dhe u habit dhe doli nga dhoma. Dhe komshia e saj, e cila tha që ajo donte të merrte një libër nga Melisa, por kur I kishte telefonuar ajo, nuk kishte përgjigjur. Policia I pyeti se çfarë ishin duke bërë një natë më përpara. A mund ta gjesh se kush ka gënjur? Ishte shoku I saj, sepse policia thjesht e pyeti se çfarë ishte duke bërë ai. Ndërkohë ai vetë tregoi historinë me kutinë e diamantit. Një grup shokësh shkuan për camping. Ata gjetën një vend të bukur në pyll, afër një lumi. Ato planifikonin të qëndronin një javë aty. Por në ditën e tretë, goni u zhduk. Ndërkohë që shokët po e mendonin se çfarë duhet të bëjnë për ta kërkuar. Pablo tha që ai nuk ishte sjellur mjaftueshëm dru, prandaj dhe mua më desh që të shkoja më thellë në pyll. Kur unë u ktheva, ai ishte zhdukur. Ana tha që unë isha afër lumit dhe po laja bluzën që ishte bërë me ketchup. Nancy tha që nuk po ndihesh mirë dhe po fleja kur një kukuvaj më zgjoj. Kush po gënjen? Ishte Nancy, sepse kukuvajat flenë gjatë ditës dhe vetëm natën rinë zgjuar, që do të thotë se nuk mund të ishte zgjuar nga një kukuvaj. Dikush kishte ndezur gazin në apartamentin e Oliverit. Ai më njëherë mori telefon policin. Mbasi vendi u kërkua, u gjet një orë dore. Oliveri tha që nuk ishte e tija. Detektivi I tha që ora duket e shtrenjtë. Prandaj, kriminali do kthej për ta marrë orën sërish. Mbas mesnatës, ata dëgjuan derën që po hapet. Një njeri hyri. Ai kishte një qëri në dorë. Në fillim detektivi donte të arrestonte njeriu, por ai kuptoi se nuk ishte ai kriminali. Si e kuptoi detektivi këtë? Sepse nëse ky do të ishte përgjegjës për rrjedhjen e gazit, atëherë nuk do hynte në apartament me qeri, sepse atëherë do plaste shtëpia. Policisë I erdhi informacion që një bandë do videj. Një polici maskuar shkoi në restorantin ku banda zakonisht takohesh dhe bënin planet për vjedhjen e tyre. Detyra e tij ishte që të vendosë një pajisje pozhimi GPS që të ndiqte lëvizjet e grupit për të parandaluar grabitjen.
Lideri i grupit ishte koka kryesore. Polici i maskuar duhet të jetë shumë i kujdesshëm, sepse lideri ishte shumë i zgjuar, ndërsa pjesëtarët e tjerë nuk ishin as të zgjuar, ishin vetëm si trupa. Ku mendon ti që polici i maskuar duhet ta vendosë pajisjen GPS? Zgjidhja e durë është tek çanta e liderit të grupit, sepse sa do i zgjuar të jetë ai, kur nuk do i shkojë mendja që ai do të ketë në çantë një pajisje për gjimi. Policia mori një telefonat nga shtëpia një njeriu të pasur, pasi ai nuk ishte kthyer nga vrapi i mëngjesit. Kur policia arriti tek shtëpia e tij, morën në pyetje të gjithë njerëzit që ndodheshin tek shtëpia e tij. Ato ishin pastruesja, e cila tha që kur ai iku përbrap, i kishte thënë që të përgatiste mëngjesin, dhe ajo direkt kishte përgatitur mëngjesin, por kanë kaluar 3 orë dhe ai akoma nuk është kthyer. Gruaja e pasanikut, unë e pash në mëngjes, dhe ajo e kishte me ngutë, u përshëndetën dhe ajo kishte shkuar në punë. Shoferi i pasanikut, ai po priste te makina duke ndejtur në Facebook. Kush mendoni ju që është përgjegjës për këtë çështje? Pastruesja po gënjen, se nëse ajo kishte përgatitur mëngjesin para 3 orëve, atëherë molla do të ishin bërë ngjyrë kafe.